بسم الله الرحمن الرحيم. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal akhiratu khairun laka min al ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty jetim, e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fa hada. Dhe të gjeti të paudhëzuar, e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa amma al yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal akhiratu khairun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty, e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty jetim, e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fa hada. Dhe të gjeti të paudhëzuar, e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal akhiratu khairun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty, e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty jetim, e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fa hada. Dhe të gjeti të paudhëzuar, e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-lejli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal-akhiratu khayrun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa'awa. A nuk të gjeti ty jetim e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dhe të gjeti të varfër e ai të pasuroi, të begatoi. Fa-amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa-amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa-amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-lejli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal-akhiratu khayrun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa'awa. A nuk të gjeti ty jetim e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dhe të gjeti të varfër e ai të pasuroi, të begatoi. Fa-amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa-amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa-amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-lejli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal-akhiratu khayrun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa'awa. A nuk të gjeti ty jetim e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dhe të gjeti të varfër e ai të pasuroi, të begatoi. Fa-amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa-amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa-amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-lejli idha saja. Betohem në natën kur shtrin. Errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal akhiratu khairun laka min al ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty jetim, e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fa hada. Dhe të gjeti të paudhëzuar, e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa ammal yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal akhiratu khairun laka min al ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty jetim, e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar, e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan faghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa ammal yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal akhiratu khairun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty, e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa'awa. A nuk të gjeti ty jetim, e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar, e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa ammal yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka. Braktisur, përbuzur. Walal akhiratu khairun laka min al ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty jetim e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar, e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal-akhiratu khairun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty jetim e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dhe të gjeti të varfër e ai të pasuroi, të begatoi. Fa amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal akhiratu khairun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty jetim e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal akhiratu khairun laka min al ula. Dhe se bota e ardhshme. është shumë më e mirë për ty se e para. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa'awa. A nuk të gjeti ty jetim e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dhe të gjeti të varfër e ai të pasuroi, të begatoi. Fa ammal yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal-akhiratu khayrun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa'awa. A nuk të gjeti ty jetim e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dhe të gjeti të varfër e ai të pasuroi, të begatoi. Fa ammal yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal-akhiratu khayrun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa'awa. A nuk të gjeti ty jetim e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dhe të gjeti të varfër e ai të pasuroi, të begatoi. Fa ammal yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal-akhiratu khayrun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty, e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa awa. A nuk të gjeti ty jetim, e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar, e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal-akhiratu khayrun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty, e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa'awa. A nuk të gjeti ty jetim, e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar, e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wadduha. Betohem në paraditen. Wal-layli idha saja. Betohem në natën kur shtrin errësirën. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Zoti yt nuk të ka lënë, as nuk të ka braktisur, përbuzur. Walal-akhiratu khayrun laka min al-ula. Dhe se bota e ardhshme është shumë më e mirë për ty se e para. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. E Zoti yt do të japë ty, e ti do të kënaqesh. Alam yajidka yatiman fa'awa. A nuk të gjeti ty jetim, e ai të bëri vend, të dha përkrahje. Wa wajadaka dallan fahada. Dhe të gjeti të paudhëzuar, e ai të udhëzoi. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dhe të gjeti të varfër, e ai të pasuroi, të begatoi. Fa amma al-yatima fala taqhar. Pra mos e përul jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. As lypsin mos e përzë. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E me të mirat që t'i dha Zoti yt, trego, udhëzo njerëz.